Horoskopi ditor, 27 djetor, 2023, para shikimi i vjeve dhe shenja për zudja kalë është dashi. Silja egoiste do të minoj marrë dhe një të ngushta. Nëse keni marrë pushtetin e nevojshëm për vendimet rëndësishme, me ndoni se si të gjithë do të ndikojnë nga zidhje tuaja. uaja. Her pasere do të keni disa qalime dhe do të bëni gjera si pas interesave tuaja, por zagonisht do të veproni në mënyra për të përfituar të gjithë. Demi. Dikush po përpiqet që të imponoj besimin e tij tek ju dhe në fakt ju jeni të lodhur nga dëgjimi i këtyre ligjëratave të moralit. Sa më shpejt i ndaloni aq më të lumtur do të jeni. Ju nuk duhet të bëni një fjalim emocional, por thjesht shpjegoni se nuk jeni të interesuar të diskutoni tema të ndjeshme si feja, politika apo dhe kultura. Nëse ata e injorojnë kërkesën tuaj, ndihuni të lirë. Binjakët, problemet me siguracionet e partnerit tuaj, taksat apo dhe të ardhurat përndojnë marrëdhënien. Ju jeni të lodhur nga dhonja e parave. Qëndroni i ndershëm në lidhje me më mënyrën se si kjo gjë po ndikon tek ju. Në vend që të mbështeten tek ti për të shpëtuar, ata duhet të gjejnë një burim më të besueshëm të të ardhurave. Do të shërbehet tek ata. Gafordia. Ju jeni të lodhur për të luajtur rolin e dorës së dytë për shokun tuaj më të mirë ose partnerin romantik. Filloni që të keni më shumë këmbëngulje. Herën tjetër do të shkoni për një darkë dhe këmbëngulje në zjedhjen e restorantit. Kur ju jeni duke punuar për projekte të përbashkëta, merrni të gjitha detyrat më të rëndësishme. Shkretësisht e drejta juaj për të kërkuar copën më të madhe të tortës, sepse është e dhura si veprim. Luani, mos prisni deri në janar për të përmirësuar dietën tuaj ose dhe për të rikthyer në palestër. Sa më shpejt që të filloni të trajtoni trupin tuaj si një tempull, aq më mirë do të ndjeni. Krishtlindja do ju vjen në rrugën e të të vazhdueshëm, ndërkëndroni të kujdesshëm në lidhje me mbi ngarkesat në ushqim dhe me pijen. Virgjëresha, është te për jo shëse që të angazhojnë e këto ditë si një gjë normale në romansë, dhe një e zemrës për dikoj që se meriton do të qoj në përkejsi. Jeni duke kërkuar për dashuri dhe merini me nga dalë, bëni disa takime më përpara se ti dorëzojnë e emocioneve. A e keni një partner tashmë? shmë? Ndjetë si gjërat pikante po mungojnë. Peshoria Për ju të dashur apeshore thuet se lufta e pushtetit me një të afrëm dëmton jetën tuaj të, të, të dashuris pra botën sentimentale. Ndërka ishme gjithse është admirueshme që dëshironi të jeni mirë me një person të më nuk duhet që të lejoni që të kesh përdorin zjedje tuaja personale. Nuk ka rëndësi nëse ata e denigrojnë partnerin tuaj romantik apo dhe komentojnë mënyrën tuaj të, të jetesis. Gjëja më rëndësishme është të përbalesh me abuzimin e tyre. Akrepi Dikush do t'ju bëjë vërrejtje dëmtues, mos i merrni këto komente personale pasi ata nuk kanë vlefshmëri për ju. Në krahu tjetër ju keni të bëni me një person tepër xheloz. Mënyra e Më vetme që ata mund të marrin pushtetin mbi ju është zbehja e egos tuaj. Në vend që të dëgjoni këto vërrejtje të këqija, goditni përsëri. Dhe shiqetari, Paraqitja e një padie do t'ju çojë në rrugën e erdhët. Kjo do të thotë që të ruani burimet tuaja financiare dhe emocionale. Është krejtësisht e padrejtë që një person i fuqishëm të ketë përfituar për jush. Në vend që të banoni në padrejtësi, mbrojini veten nga abusimet e mëtejshme. Daloni huazimin e parave për miq. Do t'ju ndihmoj dhe asnjëherë mos filloni punë diku pa një kontratë të nënshkruar. Britsi api, Në fakt është e vështirë për ju që të ndjeni në një përputhje me standardet e punës së tuaj. Në fakt ata preferojnë punën me diokre dhe në fakt gjithsesi do të jetë për të ndryshuar dhe destabilituar situatën e cila në fakt kërkon një situatë më të dobishme për ju. Jepni intervista punë me kompaninë që do të shpërblim punën dhe inovacionin. Më mirë akoma do të ishte të mendoni dhe profilimin e biznesit tuaj sepse në fakt viti 2024 ofron një mundësi të rrallë për të ndërtuar një perandori të suksesshme, kështu që qëndroni gati për punë. Ujori, një armik sekret po pengon përparimin tuaj, një vërejtje e Sara Kiste e cila dhët ishte në fakt prej ko e goditur në shenjën e saj, viktima e shakas tuaj nuk e ka haruar enda të. Kjo është arsyeja pse është kaq e vështirë që të merrni një kredi, aprovim apo dhe ngritje. E vetmja mënyrë për të korrigjuar këtë situatë është të ndryshosh sjelljen. Peshit, ndaloni ndjesitë të qenurit të, të detyruar për të mbajtur një lidhje me miqtë e pasur. Shkuarja në restorante dhe klube të shtrenjta po lë financa tuaja. Herën tjetër do të jeni të fituar me shëtitje të shtrenjtë. Refuzoni. Do të leksoni kur të mësoni se shpenzimet e të tjerëve do në vënd të jenë shqetësime. Në vend të kësaj që të dilni jashtë për të ngrohtë, mendoni se si duhet që të jeni të mikpritur me njerëz për darkë, ndoshta edhe në apartament.